cilin përpushemi ju dhoj? Në dërës. Si ka lut? Mirë fort. Si pas jush, qëfar duhet përmirësuar për vitin arshëm? Si kultura, edukata, edukata. Kuptimin e marrëdhënies? Komunikimi. Për çmime, çerbime, cytyve? Shumë të mira, mjaftueshme. Ku i kaluat pushimet ju? Në dërës. Po gjatë rrugës erdhët, kishte kolona, trafik, konesa? Jo. Jo, nuk ishte. Dojmë që këtu në Dogan, po prit një pak. A të shqiptar që... A e kupto... Pa e kupto që duhet me pritë. Si u shkoj, mërë? Mira! Kesh në Veliboj. Kishe përpushim? Po. Sa dit në të? 4 dit. Si vlerësohet të këti për shumë Veliboj edhe plajë në përgjësit Shqipëris? Mirë mërë, bukuri, vesë mirë. Qëfar nuk shkonë si pas jush? Përda? Qëfar nuk shkonë si pas jush, që du të përmisu? Se dit ashtë të shka vjen, se dit as vetë, atë se shka të shkua të buse në falë. Rëkma dhe Arbini Tërës në falë. Ate ju jeni menageri kompanisë, si ishte kjo sezon? Shumë sezon i kënaqshëm, shumë mirë. Vere e mirë, vere e nxehtë, pushimet mira, vetëm Shqipëri. Shumë mirë. Kërkesat kanë qenë shumë të mira. Shumë të kënaqshme, nivel, gjithçka ka qenë. Cili ka qenë problemi kryesor që mund të zgjidhet? Problemi kryesor që mund të zgjidhet vetëm parkingjet e autobusave që nuk posedojnë, Shëngjini nuk posedon parking të autobusave për kosovorët, do me thonë i zbrisim pas stacion, edhe atu zbërisin ndikon 5.000 veta në ditë prej autobusave të Kosovës dhe nuk ka stacion të knatëshëm për pasajar. Po ashtu edhe Durrësi, kërkesa jonë si kompanit turistike të Kosovës është kur t'i zbërisin pasajar, t'i zbërisin pa frikë në rrugë që të shkojnë pushime dhe të kalojnë mirë. Kalojnë shimin. Me pushime? Në Durrësi. Si ishte kjo verë për ju? Shumë mirë. Shumë mirë. Çfarë veçonit që kishte mirë dhe çfarë duhet përmirësuar si pas fushë? Gjitha e në mirë veç policia duhet mu përmirësu, pa ka shumë maltretime. Se shkurtim? Në shkuptim që lypin diçka dhe qka sështë kompetenca të Shqipërisë për Kosovarë. Po dhe t'fjallë për shkeljet të rrugore? Pa tjetër. Edhe kufini në hyrje është i mirë për Shqipëri, ka dalim ka maltretime prapë. Ka lënë shumë. Dëtërojnë pritin rralt, apo qërë? Dëtërojnë pritin rralt shumë. Ku futin për në Kosovë, apo ku futin për Shqipëri? Ja, ku futin për Shqipëri është okej, në lirojnë për e herë. Kur futin për Kosovë, dhëtë me pritin rralt shumë dhe ka kontrolat repta. Qëra kështë i dashtë? Kështë i dashtë, në lirojnë pak ma shpejt dalmi. Po të fjatë për brejtetin? Për brejtetin. Ju keni qenë dhe herë tjera, dhe vide tjera, dhe verë tjera. Kjo verë që farë veçonit dhe ku duhet përmisu, diçka? E të thashë edhe maherët, duhet vesh me përmisu policia rrugore. Përveç policisë, të shmimit atë? Përveç të shmimit, të pushimit jem në regullë, okej. Me gjithë shka është okej, në regullë. Si kompani transporti, si ka shku kjo sezon? Shumë mirë. Pasagerë kemi mjaftë,
falenderoj të gjithë pasagerët që kanë udhëtuar dhe që do të udhëtojnë me neve. A ka pas kërkesa më shumë se vitin e kaluar, ka pas vizje? Po, më shumë se vitin e kaluar kem kërkesa. Cili ka qenë destinacionet? Une kam Durrësin, destinacionet kryesore kanë pas Shëngjinin, Velipojën, këto Vlora, Dërmia, Jala, gjithë Shqipërinë. A shpërndar gjeografi më shumë? Gjithë bregdetin shqiptar kem. Çfarë mendoni se do të ndryshojë për sezonin e ardhshëm? Për momentin trafik pak. Kisha preferuar me pas një regull pak më strikt. Me kjerën, me përullë kryqën, me për këto. Po, me qatë ato është mirë. Ka stacione për ju, stacione autobus është? Në Durrës jo, edhe i stacione aty është, e për mendimit time, kisha preferuar i stacione, me një vend më shkarku gjithë të lëtarët edhe më së pas. Pas ka një terminal caktur për neve? Ja, s'ka terminal caktur për neve. Ku jem kompani, ku kem në vend. Këtu, kalim kufia, zbatot marveshje për kalimin e kufirit pa kontrole? Shumë mirë është. Jashtë zakonisht mirë, i falenderoj si policinë shqiptare, si policinë kosovare.